Sa më dok që ke? Se kush? Kush ke? Gruja, më dok, se ka ne jam për t'jel në qëllët për mazë. Po, ma be vlase. Se qërë lohën e kumbrej. Po, t'ja thej qëllë selfie. Po, i qëllë, po... Po, e mund me kun që atë e vlatë. Ta bëm prank. Selfie, e mund me kun që atë e vlatë. A, ta bëm prank. Po, ta bëm prank. Unë e kum vetë për emision në orë po nuk ju më kanë të temën. No, shtë vitë të rrimë, më ka ne muqë. Dres berber, a, gjinët. E gruja, jam ta gjonë, qasë. Ta hongë të zogu i dresqit, langin e guhës. Qa? Më nemis. Qka e konë të botë i kur ka njëmë qështë? Të këshirë fotbol, keshë, ne, hajte ma hne, hajte pa, hajte, që bën njëri pak fotbol, ma bobe, ta të mas bën një shurë, ma dhe, mive të e full. Ta hongë të zogu i dresqit, ta hongë të zogu i dresqit, langin e guhës. Papi gori hak, të kaltova në këtë. Papi bjen që ka pa në arsye. Po të kaltova, pa arsye, hiç pa, veç më të nem. Ja, Allah. Jena në hall të madh, jena në zër, për sa ta dhe jemi ardh. Pak, në shtavë gjinët, në i farë ilaqit, në dyshush më japë. Jo, mirë, që po më bjen mirë që e keni marë guzimin fillimisht, edhe me dalë publikisht me i të regu gjitha këtu që i ndodhen, sepse po besi që ka dhe shumë të tjerë, cilë dojnë me nda, edhe... Se më dëkë që ke. Kush? Kush ke? Gruja, më dëkë, se ka njëherë më për tjelë në qëllët për mazë. Po, ma be vlase. Se qërë lohën e kumë. Po, t'ja thej qëllë selfie. Po, i qëllë, po... Po, e mund me kun që atë e vlatë. Ta bëm prank. Selfie, e mund me kun që atë e vlatë. A, ta bëm prank. Po, ta bëm prank. Unë e kumë vetë për emision në orë këtu, po nuk ju më kanë të temën. E di që i kam i orë pak. Aaaa... A dhe më nëmë këtë shë, po... Ta shkaj të ati që shku në emision? Ta shkaj një emision, dishka kultura artisteke, dishka adhe në arsimure, me dëpyjtje përgjigje. Mirë, a të sejme pak fandirit ju dë, tash e këshëm do në i mohabet me diskutu me veteranin, i cili ka qenë fazin i juj, po tash më e ka te kalu këtë faz, edhe vlinë më përmend që ka hapë një oje që, edhe po besoj që edhe ju mundeni me shku të oje që e ti, të organizata ati, edhe kam ju dhonë këshila. Se te kalu vë ti këtë situatë? Unë ndjej keqardhje me këta dy shokë këta që me cilët i janë i praneshëm në emisionin ju, me të vërtet i au di halën e tëne, edhe për i kuptaj, e di në qëfar gjendje janë. Nemesis është nga latinishtja, dhe thotë 345 vite para Krishtit, pequej kështë klapa e Homerit, Aristotelit, Eskilit, Sofokliu, kur marrin me i shkru veprat për historit lasht, aty do të thëtë fillën përhapja e të nemunit në mas, në përpukë. Sepse më parë e nemuna ka qenë vetëm në institucioni. Qëka i bjen kjo? Kjo i bjen që për shambull të ka nem mreti. I ke pengu diçka, i ke hi në të reve mretit, ka thonë të janë dreqja të dykon, u da është shërp të orët e mretit, me shku me gjithë në i dreq, a i dreq s'kanë mujtë me gjithë, po në i shëmë të umë diçka të vëgël, edhe me prumë i a koqë komët, ose varës e shdurë të veshtë, që e ka në mretit në atë kuhë.